Nga gjakuzi të krevati, çfarë ndodhi mes Beatrixit dhe Donaldit në suite? Beatrix Ramosa dhe Donald Vesha janë çifti i radhës që kanë shijuar suitën luksoze të vendosur brenda shtëpisë Big Brother VIP. Për të ditur videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E para që shkoi ishte këngëtarja e njohur e cila u vesh elegante dhe që priste partnerin e saj. Nga ana tjetër Benjada dhe DJ Dax i vendosën diçka në kokë aktorit të humorit dhe e dërguan tek suita ku e priste Beatrixi. Fillimisht ato kanë vallëzuar të përqafuar me njëri tjetrin në ritmin e një këngë romantike. Më pas çifti ka shijuar bashk xhakuzin e vendosur aty, të cilën e kishin mbushur me shkum. Ndryshe nga skenat hot që krijuan Ariola dhe Monika, çifti qëndroi shumë serioz e në fund janë ulur të përqafuar për të fjetur.